Greqia është shumë e shtrenjtë për grekët, të cilët pavarësisht se vendi i tyre është ndër destinacionet kryesore turistike në botë, po shikojnë për alternativë të tjera për pushime verore. Agjencia Gjermane e Lajmeve RND raporton se një pjesë e grekëve po rezervojnë në Dubai ku çmimet e hoteleve janë më të ulta se në vendet e tyre. Sipas medjave gjermane, me të ardhurat e tyre mujore, familjet greke nuk i përballojnë dot këtë vit pushimet në pjesën më të madhe të ishujve në Greqi. Dubai është më i lirë se pothuajse të gjitha ishujt e Egjeut. Një familje greke tregon për median gjermane se donte të shkonin me pushime në gusht në Paros për 14 ditë, siç bënin 3 vitet e mëparshme, por e anuluan sepse hoteli i tyre ka rritur çmimet me 25% krahasuar me vitin e kaluar. Në vend të Paros, ata rezervuan një hotel bregdetar në Dubai për 95 euro nata. Sipas medjave greke, çmimet e hoteleve me 5 yje në Greqi janë rritur me 110% këtë vit, krahasuar me vitin 2019. Në hotelet me 4 yje, çmimet janë rritur me 63%. Në maj, inflacioni në Greqi arriti në 11.3%, norma më e lartë në 30 vjet. Gjithçka është e shtrenjtë, që nga hoteli të ushqimit në tavernë dhe pijet në barin e plazhit apo marrja e makinave me qira. Këtyre i shtonin çmimet e larta të benzinës. Në ishujt grek, në shumë pika karburanti, një liter benzin kushton mbi 2.70 euro.